Kioskat nuk janë më. Kaosi i automjeteve duket se i është vënë fre. Por qendra spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë i ka ndryshuar vetëm fasada. Katër ampula duhen në 24 orë, çdo 6 orë duhet bëhet ky apoteli. Edhe një rinital për mbrojtjen e stomakut, duhet bën çdo 6 orë dhe nuk janë të mjaftueshme në këtë spital qendror që mos ketë. Ka punuar një jetë burri. Thuaj se në çdo shërbim shëndetësor mungojnë ilaçe. 15 miligramçi. Qytetarët duhet i drejtohen farmacive, si për medikamentin më të lirë, ashtu dhe për atë më të shtrenjt. Edhe gënjesh është e Edi Ramës që shëndetësia fala se tëra lek me blejt me lek. Ka dhënë recetën doktorit, kam blerë në farmaci. Pse s'kishte spital? Ishte spitali, vetëm lasik se ka patur. Sa ditë ke ndenjur në spital, sa të ka kushtuar? Një muaj. Shumë lek. Te milioni po. Ata që janë me dializë, u mungoj në disa ilaçe Renager edhe antikalum i thonë. E të tjera po. Si a bëne? I blejmë privatisht, na 200.000, na 100.000. Për analizat, zgjidhja janë laboratorët privat. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nga këto 11-tët, unë sot kam qënë gjezërime, kam batëra. Se s'ka ilaçe. Ti nga Elbasani, lodhur e të putur. Këto nuk janë problemet e vetme të pacientëve. Hyrë këtu, dilë këtu, asë një gjëzë bëndon. Pas një gjëzë, sërë lasë. A shkua të mjeku për katës? Po vam të mjeku për katë, do veshtë e tjetëri, do shko që këtu, do veshtë këte. Po pse? Dhe se duan para. Ka që shmjes, rravë. Atje, ta shi s'ka mjek atje. Hajde një ke, këtu, vërdalë. Si s'ka mjek? S'ka mjek. Për e s'djali me marrë. Ka marrë tre gjusë mjesit, edhe s'mavari dhe këtë resha ke francizi, edhe këtë resha e turit. A u the, i më gjithë do të pa gjumë, dhe ika. Kushtet janë shumë të vështira. Që do të thotë? Do të thotë, tek mungesa i laçeve për pastrim, tek të gjitha gjërat. Gjërë të lecka e larjes qeshit. Dere atje, ka mungesa shumë. Qytetarët shqetësimin e shprehin me zë, mjekët këtë e bën me shkrim. Me situatat të tila përballen çdo ditë sëmurët që kërkojnë ndihmën e mjekëve në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë, por ku kjo ndodh në spitalin më të madh në vend, që mund të thuhet për qendrat shëndetësore apo spitalet në rrethe,